Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në Tirana Live. Unë jam Elisa Gjerani, së bashku do t'jemi në Vim. Në komisionet parlamentare nisi diskutimi i marrëveshjes mes qeverisë shqiptare dhe asaj italiane për emigrantët që do të vinë në vendin tonë. Deputetët e Foltorës bllokuan punimet në komisionin e sigurisë. Marrëveshja me Italinë për emigrantët nisi të shqyrtohet për herë të parë në parlament. Por opozita sërish nuk lejoi zhvillimin e një mbledhjeje me praninë fizike të deputetëve. Nuk është vetëm Tirana, jemi shndruar në karton për deputet, pra ne e kujtë gjendim. Socialistët u mbledhën online aty ku ministri i Brendshëm Taulant Balla tregoi detajet e marrëveshjes Rama Meloni. Se të gjitha shpenzimet për zbatimin e këtij protokolli i përkasin palës italiane, e cila do të paguaj dhe çdo kostoj tjetër shtes që mundi vi Shqipëris si pasoj e zbatimit të këti protokolli. Por sa i përket, dhe temi një risku hipotetik social që ka të dojnë me qëndrimin e teritorin shqiptar të migrantëve tuaj, dua ta sjaroj, jo vetëm për ju, por për gjithë publikun, se bazuar në të protokoll, pala italiane ka detyrim për të akomoduar ata vetëm brenda strukturave të ngritura në sipërfaqen fjalë, si dhe për të kujdesur dhe garantuar sa ta do të mbeten brënda këtyre strukturave. Gjithashtu është përsaktuar qartësisht se numri migrantëve që mund të strehohen në të njëjtën kohë në territorin shqiptar nuk mund ta kaloj kuotën e 3000. Ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi tha se Shqipëria përmes këtij akti fiton pikë në raport me Italinë, por edhe me Bashkimin Evropian. Shumë përfitime do të thosha morale në kuptimin e raportin ndërmjet Shqipërisë dhe Italisë dhe Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian. Pse dhe Bashkimit Evropian? Sepse fenomeni i imigracionit të parregullt nuk është një shqetësim vetëm për vendet tona jugore, të Evropës jugore, por është shqetësim për gjithë Bashkimin Evropian, sepse siç e dimë edhe destinacioni i këtyre flukseve është drejt në thellësi të Evropës, në vendet kryesore të Bashkimit Evropian. Kryetari i Komisionit të Sigurisë, Nasip Naço, tha se kjo marrëveshje nuk shkel asnjë nen të kushtetutës, ndërsa Kuvendi ka parashikuar ta miratojë atë në seancë plenare për datën 21 dhjetor. Ndërkohë, të dyja grupimet brenda Partisë Demokratike si Linja Zyrtare dhe Foltorja janë bërë bashkë në aksionin kundërshtues dhe kanë quar këtë marrëveshje ndërkombëtare në gjykatën kushtetuese. Sipas tyre, marrëveshja është antikushtetuese dhe mungon transparenca. Si radhëherë ndodhi që të gjitha grupimet e Partisë Demokratike u bashkuan. Objekti përbashkues si tyre ndodhi që janë emigrantët afrikanë, për të cilët më 6 nëntor Shqipëria dhe Italia nënshkruan marrëveshje për strehimin e tyre të përkohshëm në vendin tonë. Partia Demokratike e Lulzim Bashës, veç dhe grupimi Sali Berishës dhe Gazmend Bardhit Bashk, quan marrëveshje në gjykatë kushtetuese këtë të mërkurë. Argumentet e tyre janë po njësoj, por këtë herë, PD-ja e Bashës u tregua më e shpejt. Paradite në orën 10, Partia Demokratike e Zyrtare e kishte dorëzuar padin në gjykat kushtetuese, ndërsa nga Selia Blu doli nën kryetari saj Krishnik Sholaku. Shqyrtimin e papajtueshmërisë me kushtetutën e Shqipërisë të marrëveshjes së nënshkruar nga Këshilli i Ministrave Republikës së Shqipërisë dhe Qeverisë Republikës Italiane për protokollin në fjalë. 2. Ka munguar në mënyrë të plot transparenca dhe ballafaqimi apo sqarimi nga ana e kryeministrit. Berisha e Bardhi e kishin paralajmëruar shumë më herët vendimin e tyre dhe përfaqësuesit e tyre u shfaqën në gjykatën themeltare rreth orës 10:30 minuta. Kemi vendosur që kësaj t'i shkojmë deri në fund, sot sapo depozituam padinë, sepse ne padyshim që jemi në mbrojtje të interesit qytetar, në mbrojtje të drejtave të njeriut, dhe në këto kushte padyshim që presim që gjykata kushtetuese të vendosë në një shqyrtim të shpejtë. Po këtë të mërkurë, Kuvendi nisi shqyrtimin e kësaj marrëveshjeje për ta kaluar më pas për miratim në seancë parlamentare. Për këtë arsye, opozita kërkon që si fillim, gjykata kushtetuese të pezulloj marrëveshjen për të shmangur miratimin e saj në parlament. Pezullimin e procedurës parlamentare për ratifikimin e protokollit në fjalë. Dhe më pas shqyrtimin e kësaj marrëveshje në themel me argumentet e opozitës se shkel kushtetutën dhe konventat e të drejtave të njeriut ku edhe Shqipëria bën pjesë. Marrëveshje ndërkombëtare në rastet kur vendoset të çohen në kushtetuese,
Kjo ndodh para se të ratifikohen në parlament. Kalimin në parlament e bën të pamundur rrëzimin e saj më pas. Me kërkes të prokurorisë posaçme, gjukata e posaçme shkallës së parë për korrupsion dhe krimin organizuar ka pezulluar nga detyra prefektin e Kuksit Granit Tëgjana. Ai akuzohet për shkelje të barazisë në tenderin për blerje karburanti, gjatkohë që mbante postin e zëvendës kryetarit të bashkisë së Kuksit. Sipas pak, Gjana në shkelje të ligjit nuk ka pajisur me autorizim për përdorimin e lëndëve djegëse një subjekt që garonte për një tender me vlerë 21 milion për furnizim me karburant. Shkelje pas prokurorisë së posaçme janë bërë në vitin 2023, gjatkohës që Granit Gjana, si zëvendës kryetar, ka qenë titular i autoritetit kontraktor në bashkinë e Kuksit për këtë tender. Policia e Shkodrës ka arrestuar një të ri, cili dyshohet se furnizonte me maska, paruke, armë dhe jelek antiplump grupet kriminale. Në shtëpinë 26 vjeçarit u gjetë edhe një sasi droge që ai e shpërndante në afërsitë të shkollave. Maska, paruke, armë dhe jelek antiplumb. Këto e sende të tjera u zbuluan nga policia në një banesë në lagjen Partizani në Shkodër. Në pranë nga uvu një 26 vjeçari cili dyshohet se furnizonte me këto sende grupet kriminale që i përdornin për të kryer krime kundër personit dhe pronës. Në shtëpinë Ragip Gilës, policia gjeti dhe sekuestroi 7 jelek antiplumb, 2 paldoreza, 3 maska, 2 paruke, municion luftarak, një kokore metalike, një armë gjahu dhe sende të tjera të kundraligjshme. Ndër të tjera, policia zbuloi edhe një sasi lëndë narkotike ndarë në 13 pako, që dyshohet se i riu nga Shkodra e shpërndante në afërsitë të shkollave. Një grup hetimor ngritur për këtë rast po punon për të identifikuar dhe arrestuar personat e tjerë të përfshirë në veprimtarinë e paligjshme. Kjo bazë është e dyta që policia e shtetit zbulon këtë javë të parë të dhjetorit. Të martën në Fushkuqe u arrestua një 40 vjeçar i cili furnizonte me makina, motore, mjetet të tjera, grupet kriminale. Blendi Teta dëshmon në procesin gjyqësor për vrasjen e Santiago Malkos më 27 shkurt të 2019-s i pyetur nga prokurorët dhe avokatët e të pandehurit. Teta mohon që të ketë rol në vrasje dhe as të njohë viktimën. Ai ka deklaruar se është njohur me vlerësirit Duka pasi ka qenë menaxher për Tiranën i kompanisë së tyre të basteve sportive. Po ashtu Blendi Teta ka kërkuar që të bëjë edhe një deklarim në seancë duke treguar se si u mor peng nga Ervis Martinaj me qëllim që t'i tregonte se ku fshiheshin vlerësirit Duka, të cilët sipas Tetës ishin kundërshtarët e Martinajt. Blendi Tetaj është dënuar me 25 vite për vrasjen e Santiago Malkos. Do të ndalimi në këto momente në të tjera zhvillime, ku është të bërë publik detajet vetëm pak ditë më parë të draftit për amnistin penale, në cilën do të përfitojnë rreth 620 të burgosur dhe kategori të caktuara pas 3 vitesh. Ministria e Drejtësisë rikthen këtë amnisti për të burgosurit, për të tjera detaje. Kam kënaqësin të kem në studion e Tirana Live zotin Klajd Karameta, zëvendës ministri i Drejtësisë. Faleminderit që jemi ne. Mirë gjeta. Mirë, një lajmë i mirë që pas 3 vitesh rikthehet amnistia penale së paku për atë kategori që janë duke vuajtur dënimet përkatëse në burgjet e Shqipërisë. Aktualisht në çfarë faze është ky draft, pra aq kohë sa para disa ditësh kur dolën edhe detajet, do të kishte një, le të themi, miratim, konsultim me Ministrinë e Brendshme, por edhe me prokurorin. Po. Në përgjithësi, ashtu siç e thatë edhe ju, është një punë e madhe që është bërë për draftin dhe një punë që është paralajmëruar edhe nga ministri Manja rreth një vit sa më parë. Siç e thatë edhe ju, kemi një proces me shumë hapa. Në fillim kemi një grup pune ministri që punon me draftin fillestar, ai ju përcillet pastaj grupeve të caktuara të interesit. Po dhe institucioneve si prokuroria, cila mendimi cili është mendim kolegësh, mendimi vyer për atë, kalon në qeveri dhe pastaj dërgohet parlamentit për një votim përfundimtar dhe në momentin që miratohet nga parlamenti, ligjin fuqi. Në fakt është parashikuar që në seancën e fundit së paku të këtij viti kaloi në parlament në datën 21, nëse do të jetë gjithçka gati. Tani unë
Ka martu si zëvëns ministri i drejtësis, kolegë të parlamentit, ne jemi pa dyshim në bashkëpunim gurë me ato. Plas për momentin se kur mund të nisë së zbatuari, pra do t'jetë diçka para festave, apo pas festave? Si që thash, do më thënë vendimin e fundit, fjalën e fundit e ka parlamenti, dhe aty do më thënë fuqia jonë baron, për arsye se ne jemi ministri i drejtësis, ne mund të bëjmë pjesën tonë, që e kemi bërë, pastaj agenda e parlamentit është ajo e cila vendos. Tashi, dëshira jonë, si institucion që është marrë me gjithë procesin e punës, në vitin që të kaloj sa më shpejt, sepse për këtë qëllim edhe është bërë. Gjithsesi, domethënë, duke pas parasysh edhe në situatë që mund të ketë parlament, se pak a shumë jemi në dieni që ka, domethënë, dhe situata në parlament, ne do dëshironim që të kalonte sa më shpejt, sepse është një punë e gjithë kolegëve tanë bërë brenda një viti, kështu që do dëshironim shumë para vitit të ri, por është vendimi i parlamentit dhe fuqitë tona të mbarojnë. Zoti Karameta, cilat janë kategoritë që do të mund të përfitojnë nga kjo amnisti? Po, përgjithsisht, amnistia është një, është një instrument ligjor për mbajtje kodin penal. Qeveria merr iniciativën për ta vënë në zbatim dhe është një institut që njihet në të gjitha juridiksionet e botës moderne, ku ne flasë për vendet evropiane, kryesisht, po edhe më gjërë. Qëllimi i saj është në një farë mënyrë të ofrojë mundësinë e parjes me një farë doze humanizmi të personave që kanë kryer faje dhe vuajnë dënimet penale. Një qëllim tjetër është mundësia e dhënies së një rehabilitimi më të mirë ose një, le të themi, rehabilitim përgatitur për kthimin në shoqëri mbas kryerjes së dënimit, në mënyrë që këto njerëz një pjesë të caktuar të atij, le të themi, dënimi që kanë ngelur t'ju falet, dhe kryesisht kategoritë që përfitojnë më shumë janë ato që kanë kryer krime të leta, grupet pak vulnerabel, si që janë gratë dhe të miturit, si dhe personat me moshë pak madhe, pra mbi 60 vjet ose mbi 65 vjet si pas kategorisë meshkuj apo femra. Këto janë kategoritë që, domethënë, përfitojnë si në princip nga një amnisti, jo vetëm Shqipëri, po dhe në vende të tjera. E kuptoj. Më ngacmuat faktikisht me reintegrimin në shoqëri, pasi dihet që në vende si kurse Shqipëria ose vende të rajonit ende ekziston stigma për dikë që ka vuajtur një dënim të caktuar, cili do qoftë ai në burgje. A do ketë një mekanizëm, një mas në bashkëveprim mbas edhe me institucionet e tjera për t'i reintegruar sa më shpejt këto kategori që po, dalin mbas të kësaj amnistie? Kuptoj. Kur i referojmë fjalës një reintegrim në shoqëri ose një rehabilitim, kemi parasysh faktin që padyshim që kjo është edhe një nga qëllimet ose një nga synimet edhe të institucioneve ku vuhet dënimi, por që të jemi gjithkohë shenjtë dhe jo vetëm në Shqipëri, në vende të tjera, le të themi është më kollaj që një person, në rastin konkret flasim për persona që kanë kryer vepra të leta penale, pra dënimet aty janë deri në për shembull 3 vjet për meshkujt dhe 4 vjet për femrat, pra janë vepra relativisht të leta penale. Dhe ideja është që të kemi mundësinë që këto persona, le të themi, të kenë mundësinë që këtë pjesën e falur të dënimit, që këta nuk e vuajnë në institucion, logikisht i bie që të kthehen pranë familjeve të tyre. Dhe ne mendojmë që është më mirë që këto persona mos rrinë në IEVP, por të jenë pranë familjeve të tyre në jetën shoqërore, ku ato kanë më thjesht, pra për pasur reintegrimin, rifutjen proceset e punës, reintegrimin marrëdhëniet shoqërore, marrëdhëniet familjare, që ata mund të kenë me njerëzit jashtë, dhe kjo është domethënë, kjo është ajo aspekti humanitar i çdo amnistie që prodhohet, le të themi kështu, jo vetëm në Shqipëri, po edhe në vendet e tjera. Megjithatë, ne do të flasim se sa do ta lehtësoj kjo amnisti e të burgosurve edhe mbi popullimin në burgje edhe nëse ekziston mbi popullimin, por vetëm pas një shkëputje shumë të shkurtër të detyruar publicitare. Kthehemi pas pak. Jemi rikthyer sërish, do të vijoj bisedën me zotin Karameta. Në fakt, nëse mund të tregojmë më specifik në ndarjen e kategorive, pasi duhet thënë që kjo amnisti e cila vjen pas 3 viteve munges ka goxha interes edhe për ata që janë përfshirë, familjarë të tyre të tjerë. Po, siç e thash, siç e cekam më parë, kryesisht përfitojnë persona të cilët kanë dënime të lehta, nuk përfshihen disa vepra ndaluese, të cilat janë vepra të rënda, ato nuk përfitojnë. Kryesisht janë për kategorinë e dënuarve meshkuj, është një dënim deri në 3 vjet,
i cili ju falet, dhe në qëse i falet, dhe në qëse janë 3 vjetë, ato dalin më njerë, lirohen më njerë nga IVP-ja, ndërko që për të dënuarat femra, kjo është dërin 4 vjetë. Edhe personat të cilët ju kanë gjelur për të bërë dënim, 3 vjetë të meshkët dhe 4 vjetë të femrat, edhe kjo grupë personash, duke përështu ata që janë dënuar për shembull për krimet të rënda, po që janë për krimet leta, dhe ju kanë gjelur 3 të meshkët dhe 4 të femrat, edhe këta përfitojnë dhe mund të marrin dirimin nga EVP-ja në momentin që i në fuqi projekt ligji, bëhet ligj. Kemi një kategori tjetër me personat të cilët nuk përfitojnë nga kjo, po përfitojnë një periud, ato janë listuar në projekt ligj, nga një vit e gjysëm, janë dhe personat cilët janë në ndjekje penale, pra që do më thënë nuk janë gjykuar dhe nuk janë dënuar, por në qoftë se futen të grupi i parë i veprave, për këto shuhet ndjekje penale. Pra do më thënë janë në hetim nga prokuroria, le të themi, nuk është e kanë dalë gjykim, tyre ju shuhet, le të themi, kjo ndjekje penale, cilën e ushtron organi prokurorisë, dhe më thënë janë të amnistuar. E kuptoj. Veprat e tjera penale që janë të amnistuar 3 vite për meshkujt dhe 4 për femrat, cilat? Ka, domethënë janë veprat e lehta, kryesisht ne kemi përjashtuar veprat e rënda, kryesisht veprat kundër jetës, krimet me karakter seksual, krimet ndaj zgjedhjeve, krimet për cilët është përgjegjëse struktura e përndjekjes penale të cilëve është përgjegjëse struktura e prokurorisë posaçme e SPAK-ut, pra të gjithë këto kategori nuk përfitojnë nga amnistia. Pastaj për një le të themi për një listim më detajuar se ka shumë është katalog me vepra penale që janë përjashtuar nga përfitimi i amnistisë, por këto janë tre grupet kryesore. Kryesisht, siç e thash, është parë që domethënë të miturit, pra ata që kanë kryer krime pa mbushur moshën 18 vjeç dhe kryesisht janë duke vuajtur dënimin në institutin, për shembull institutin e Kavajës ku ne kemi të miturit. IVP e grave, ato do jenë, do më thonë, pra gratë dhe të miturit, janë dy kategorit më vulnerabil, më sensibil, të cilët janë edhe favorizuar pak më shumë, për arsye të vetë natyrës e karakterit që kanë si grupe shoqërore, pra në qëse për meshkujt është dhënë 3 vjetë, për femrat është dhënë 4 vjetë, edhe për të miturit. Ndërko, amnistia e fundit në 2020-ën, le temi përfituan 170 të burgosur. Nuk ta amnisti janë rreth 620 ata që pritet të përfitojnë. Ka një përlogaritje si pas ekspertve pse është shkuar në këtë numër? Nuk bëhet me përlogaritje personash, por amnistia si instrument juridik, si që e ka më parë në fjallën time, amnistia më shumë fokusohet të kriteri i le temi i veprës penale që do amnistohet, të kriteri i cilës pjesë të dënimit do ullet, dhe ka një karakter general abstrakt, ndryshe nga falja, e cila është konkrete për persona të caktuar, dhe ke falja që është në dekret presidencial, kryesisht, dhe më thonë kemi një mekanizm tjetër. Këtu ne fokusohemi të një spektrë më gjërë, pra le themi fokusohemi të ajo sa do jetë numri veprave penale që do meren parasysh nga amnistia, cilat dhe njën grupet vulnerabile që dhe përfitojnë, dhe pastaj, kur bëhet projekcioni, ato persona që i kap, le të themi, kriteri ligjori vendosur në amnisti, atër del edhe numri i këtyre, që në këtë rast ka qenë një numër që, pra, së është një situatë dinamike, dhe sot që flasim, gjykatat japin vendime, në që se këto vendime, për shembull, në gjithë Shqipërinë që i jepen në një ditë, ke një grup njerëz cilët futen te këto lloj kriteresh që ne sapo përmendëm, këtu e ka pra po numri kam përshtypjen është i referohet asaj që thatë ju ka qenë një projekcion i parë që domethënë që por ndërkohë që situata është dinamike sepse për ditë gjykatat japin vendime, prokurorit fillojnë ndjekje penale të reja dhe po ta mendosh në shkallë vendi është pra domethënë është një deri ditën që domethënë caktohet do kemi një situatë pak dinamike, po besoj që shifra është ajo që ju referuat ju, dhe më thënë aty do vërtitet plus minus një grup 30-20, dhe më thënë dhe ditën e fundit që do bëhet e ditë. Dhe sa në imon kjo në letëtimin e mbi popullimit në burgja? Tani, ju falenderoj për pyetjen, sepse ka një konceptim pak gabuar të termit mbi popullim. Ne nuk kemi mbi popullim në burgja. Kemi brënda kapacitet? Po. Po ka një diçka tjilë, që detyra e Ministrisë Drejtësisë si funksion si leva politike dhe detyra e detyrisë përgjithshme të burgjeve si leva teknike në proces është që do më thënë vazhdimisht të kenë në vëmëndje një projekcion caktuar i cili bëhet
për të pasur në konsiderat flukset dhe levizet e ndryshme si dhe faktorët që mund të shkaktojnë të levizet në populatën e burgjeve shqiptare. Këtu duhet kemi parasysh që, dhe më thonë, kur ne flasim për një letësim të... Ase ta, pa marrë një shembull konkret, në që ose për shembull në një qeli të një EVP-je, në një... Kemi një numër të dënuarish, maksimum kapaciteti janë 4 veta, dhe 4 kemi dhe sot që flasim, në që ose për shembull aty 2 lirohen, ka një letësim të nga pikpamja letësim, pra ajo është brenda normës, 4 vete janë brenda normës që duhet rinë qeli, për që nga 4 bëhen 2, pa për ata 2 që ngelen është letësim. Përsa e përket asaj që thash, ne nuk kemi mbi populim, ka një situatë që jemi në një letemi, në një situatë që mund kemi disa qindra vende me kapacitetet lira, por ne mbajmë në konsiderat punën e prokurorive, proceset penale që zhvillohen vazhdimisht, gjithashtu jemi detyruar të bëjmë parasysh edhe marrëveshjet ndërkombëtare që ka lidhur vendi jonë me vende tjera ku kemi shqiptarë që vuajnë dënimin, marrëveshjet e transferimit që kemi lidhur me vende tjera, dhe normalisht duhet të bëjmë fokus që si thua, kemi situatën që do të kemi projeksionin që sa veta mund na vinë në kuadrin e marrëveshjeve transferimit nga vende si Italia apo Anglia apo ndonjë vend tjetër. Pra, domethënë janë këto faktor, plus do të kemi parasysh ndjekjen penale të përditshme. Nëse për shembull një prokurori e caktuar godet një grup kriminal, mund të kesh deri 20 arrestuar brenda ditës, që le të themi për EVP-n e atij rrethi ku ndodh kjo, në varësi të masisë së saj, do ne kemi rrethin që ka kapacitet për qindra personash, po kemi edhe EVP më të vogla që kanë kapacitetet tjera. Dhe mbi popullimi nga njërë kryohet vetëm letemi për një avë, sepse du të fusësh në një EVP të voglë, një grupë rrëth 20-30 veta, që më vonë pas taj shpërndanë si pas letemi, janë procese pune që i zhvillojnë EVP. Por nuk kemi mbi popullim, kemi një ekuilibër që e ruajmë, dhe më thënë. Në 60 sekundat e fundit, a do tjetë kjo rifilim i amnestive për të burgosurit një letemi vazhdimësi edhe në videt e tjera, apo në bas të situatave përcaktohet edhe kjo gjë? Nuk ka regullësi të kjo gjë, pra nuk kemi se kemi një liqë ose një regull që në detyron që, dhe më thënë, në një periud kohore letemi 2 vjeçare, ne duhet pa tjetër të bëjmë një amnisti. Ajo bëhet si pas perceptimeve, si pas flukseve, si pas politikës në ndjekë dhe Ministria Drejtësisë, duke pas në konsiderat ato faktor që unë si përmenda më sipër. Ishte kënaqësi, zoti Karamel. Kënaqësi nga ime. Faleminderit. Mirë, shkojmë në një shkëputje tjetër dhe rikthehemi vetëm pas pak në Tirana Live, qëndroni me ne. Do njemi në këto momente me të tjera zhvillime, sot po bëhet prezentimi i 3 ideve finalistë të konkursit ndërkombëtar të qendrës multifunksionale dhe stacioneve të informimit për parkun kombëtar të Vjosës, ku i pranishëm, është edhe kryeministri Edi Rama. Kreu i qeverisë deklaroi se Shqipëria ka nevojë për turizmin e luksit në mënyrë që të ardhurat e njerëzve të zakonshëm në vend të kenë të ardhura më të mëdha. Standardet më të larta ekonomike në një vend që industrinë e vet kryesore qartësisht do të ketë turizmin, nuk mund të krijohen thjesht vetëm nga ajo pjesë turistësh që vinë në Shqipëri me një çantë në krah, që janë të gjithë mirëseardhur, por duhet të kombinohen me atë pjesë turistësh që i përkasin kategorisë konsumatorve më të lartë të botës së madhe të turizmit. Dhe në këtë aspekt, Vjosa dhe Parku Kombëtar është për ne njëkohësisht edhe një shkollë, shkollë shumë e rëndësishme për të kuptuar dhe për të mësuar hap pas hapi se si këto dyja mund të bashkëjetojnë me njëra tjetrën. Se si ne duhet të japim një perspektiv komuniteteve që jetojnë në tanimë në kufit e këti parku kombëtar, ose pranë kufit e këti parku kombëtar për të kuptuar që zhvillimet nuk janë të pamundura, por duhen bërë
me një sens krejt të ri dhe krejt largfamës të luksit. Ne na duhet turizmi luksit, na duhet për njerëzit zakonshëm. Sepse është për mes turizmit luksit që njerëzit zakonshëm, që prodhuesit e vegjël, që shërbimet, marrin dhe të ardhurat më të mëdha. Sot ne jemi në një fazë të rishikimi të zonave të mbrojtura, që vjen si rezultat një kërkese të vazhdueshme këmbullse të një numri konsiderueshëm kryetarësh bashkisë. Ishte gjithçka për Tiranë Live. Qëndroni në ABC News, klikoni gjithashtu në abcnews.al për të informuar në kohë reale lidhur me zhvillimet më të fundit nga vendi, rajonit e bota dhe sintonizoni në radio 105 FM. Bashkëndajmë këtu.